Autoritetet lokale serbe në Veriun e Mitrovicës kanë ngritur një mur në pjesën veriore të urës kryesore mbi lumin Dibër dhe kjo ka shkaktuar reagimet e qeverisë në Kosovë. Njofton korrespondentja jon Edlira Blaca nga Mitrovica. Ngritja një muri në pjesën kryesore të urës mbi lumin Ibër këtu në Mitrovicë kanë zitur reagimin e autoriteteve të Kosovës. Ndonse autoritetet lokale serbe thonë se bëhet fjalë për ndërtimin e siç thuhet një shetitoreje në këtë zonë, autoritetet e qeverisë së Kosovës kanë thënë se ngritja e këtij muri është në kundërshtim me marrëveshjen për lirinë e lëvizjes në këtë qytet të ndarë në dy pjesë, pjesën veriore të banuar me shumicë serbe dhe atë jugore me shumicë shqiptare. Marveshja për lëvizjen e lirë që është arritur në bisedimet ndërmjet Kosovës dhe Serbis me ndërmjetësimin e bashkimit evropian, bëri të mundur që në muaj në gusht të këti viti të fillojnë punimet për shblokimin e urës. Bashkimi evropian ka investuar 1.2 milion euro për rivitalizimin e urës që duhet të përfundojnë në muaj në ardhshëm. Por ngritja e murit në pjesën veriore po kundërshtohet ashpër nga qeveria e Kosovës e cila thot se ai është në kundërshtim me marveshjen. Ministria për bisedime në qeverinë e Kosovës, Edita Tahiri, tha se ky është një veprim shqetësues dhe mund të ketë pasoja për gjendjen në këtë pjesë të vendit, duke cenuar arritjet e deritashme për të vendosur normalitet, rend dhe qëndrueshmëri. Ajo tha se qeveria e Kosovës do të veproj për të ndaluar këtë ndërtim të paligjshëm dhe, si që shpreh, për të mposhtur logjikën e mureve dhe barikadave që janë në kundërshtim me ligjet e Kosovës dhe standardet e bashkimit evropian për lëvizjen e lirë. Ndërko, kryetari i komunës së Veriut të Mitrovicës, Goran Rakić, u tha medjave serbe se nuk është duke u ngritur mur, por një shetitore për gjatë lumit Tibër. Ura kryesore e qytetit ishte mbajtur mbyllur nga serbët lokal që nga korriku i vitit 2011 në shenjë kundërshtimi ndaj ndërhyrjes së forcave të posaçme të policisë së Kosovës për të vënë nën kontroll vendkalimet kufitare ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në veri. Një pjestar i policisë së Kosovës që vrar në një pritmë 26 korrik të vitit 2011, ndërsa trazirat e dhunshme përfshin atë botë veriun që nuk pajtohet me vendosjen e autoritetit të Prishtinës në zonë. Rihapja urës dhe rindërtimi i saj ndodhen në një periudhë të shtimit të trysnisë mbi Beogradin për të zbatuar në teren marrëveshjet e arritura në bisedimet për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Këto bisedime i mundësuan Kosovës marrëveshjen e stabilizim asocimit me Bashkimin Evropian, ndërsa Serbis hapjen e kapitujve të negociatave për antarësim. Për Zërin e Amerikës, Edlira Blaca, Mitrovicë.